Ibrahimi alayhis salam. Shikoj Ibrahimi subhanallahu alayhis salatu wasalam, çfarë argument të prekshëm i asolli popullit të tij. Ata dolën në një piknik, kishin një fest kombëtare dhe dolën. Dhe Ibrahimi alayhis salam deshte që atyre tua japte një mësim. Por këtë nuk mund ta bënte nëse do të dilte së bashku me ta. Po, patjetër. Dhe ata e zbrazën qytetin të gjithë së bashku dolën dhe mbetën idhujt pa mbrojtje. Dhe Ibrahimi atë çfarë bëri, shkoi tek idhujt dhe të gjithë i rënoi, i theu. Po. Dhe shkopin që me ta i theu e vendosi para idhujt më të madh. Kur ata erdhën, u shtan nga pama që kishën ndodhur. Kush na i men fa'ala hadha bi alihatina, kështu thanë, kush bëri kështu me zotat tonë, kush na i thë zotat. Dhe Ibrahim më tha, pyeteni këtë madhin, ndoshta ky e tregon. Dhe ata në moment u goditën. Po. U goditën se çush më vetë kjo s'flet Allah, kjo është e gjallë. Atëra Ibrahim ju tha, e çush si e adon dikën që nuk flet Allah. Që s'është i gjallë. Nuk është në gjendje me tregu as me qenë dëshmitar një ngjarje në ka mundësi, lënë më diçka më tepër. S'ta mbroj vetëm atje. Si mund të jetë ky zot? Ata u kthyen vetvete dhe e panë që nuk kanë mundësi me përballu këtë fuqi të argumentit. Me çka ti kthien? Çfarë ti thon? Ata çfarë thanë? Thanë ti ke dashur të bësh keq me zotin tonë dhe na kenë me di këty. Realisht shpifën një akuzë aty për aty që ta arsyetojnë dënimin me gjërë. Për Allah shpëtoj.